Me qarkohen nga rrugët e zonës qendrore të qytetit, do i largojmë kamionët, automjet të rënda të marrave, transportuesit, do të kenë mundësi televizion në rrugë moderne dhe të sigurt, dhe kështu do të mbrojmë edhe qytetarët që jetojnë në këtë rajon. Qarkohen edhe të kohë, është një projekt i madh që do të shtrihet nga Mija Trebosh deri në Proshten. Mjetet për këtë projekt janë siguruar nga buxheti i ndërmarrjes publike për rrugën shtetërore në vlerë mbi 12.2 milion euro. Do të ndërtojmë 5.4 kilometra rrugë me gjerësi për 6.6 metra. Gjithashtu do të informoj se për tërë gjerësi e rrugës e Qarkorës në të di krahët e rrugës do të kemi rrugë ndimse të tamponuara, të servisuara për mjetet të cilët merren me bujqësi me gjerësi prej 3 metra. Në maj të vitit 2025, kjo qarkore do tjetë e lëshuar në përdorim. Sot, me këtë rrugë, jo vetëm hapim një shkrik për të kaluar. Ajo është një lidhje e re për të gjithë ne që bashkon komunitetet tona. Bashkon hapësira tregtare dhe mundësi të reja të zhvillimit ekonomikë.